Aurel, ti pse e ndjeve nevojshme ti dje bakshish fatorinës? Po se ishte shumë i sjellshëm. Sa i le bakshishte? A nuk. 2000 lek. 2000 lek. Sa bileta i bien me 2000 lek? 5. Mos këtash ti pyesi Gabrielës për këtë gjë? O Aurel, të erdhi keq për, domethënë, patë një lloj dhëmshurie për punën që bënte. Shumë dhëmshuri. Fatorinë? Po, pe lexova atë sytë e tij. Të duk shumë pak si lek, undjeve. Shumë zero, më duk zero. Sikletë që më duk zero. Që ai vinte më thoshte mua për një bilek të 400 lek dhe bënte atë 9 orë. Undjeva se e kisha ai ku shumë në realiteti shqiptar dhe nuk ishte, nuk e meritonte një ai lloj burri në atë moshë, aq i vratit, ta pagoje ti atë aq lek. Është fiks ajo që se prandaj e bëra këtë pyetje, realisht për të kuptuar cila ishte zgjedhja e produksionit dhe Ingrid Kapelen vërtet që e kanë menduar dhe e kanë bërë gjë të tillë, se shumë e rëndësishme ndonjëherë të kthehemi me këmbë në tokë. Unë e bëra vetë personalisht para 10 minutash që kërkova ndjesë dhe u ktheva me këmbë në tokë. Kisha harruar se ku isha. Ndonjëherë mendojmë po, mendojmë që kemi pushtuar gjithë dynjan edhe jemi të pamposhur. Më beson ne da kisha harruar se ku isha në moment që i pana, kisha harruar ku isha unë. Shiko, ama duhet të themi edhe diçka, se nuk ka sakrificë jashtëzakonshme nuk është. Është normale. Jo, nuk është përditshmëria, është përditshmëria e gjithë njerëzve që shikojnë për puthen, gjithë publiku, pjesa më e madhe e tyre, kjo është përditshmëria e tyre. Pra un jam shumë e lumtur që ne të paktën në përputhje arritëm që të sjellim një copës dhe ju bëhet një copës rrug të që shumë njerëz që po na ndjekin tani nga ekrani mund ta bëjnë çdo ditë dhe prekin çdo ditë atë realitet. Realiteti ishte si të hipësh në Range Rover, si të hipësh në Benz, si të hipësh në autobus i njëjtë. Fytyra të buzqeshura, fytyra të trishtuara, dikush me hallet e tij, dikush shumë i lumtur, një vajzë atje ishte po kënaqe, atje ajo po fliste dhe ajo me të dashurin atje, se kish problema që ishte në autobus. Shumë bukur, nuk ka rëndësi se ku jeni, ka rëndësi se me kë jeni, jo, sa harroni këtë. Okej, okay, ndjekim pjesën e dytë takimit. Po si shumica e djemve të brezit tim. Mos haro, jam 31 vjeç, nuk jam i vogël. Mirë se do 28 janë, kështu që në kohën time nuk ishin njësoj si që janë tani. Po po ta ktheja kohë mbas nuk do ikja me këto mundësi. Sa atëherë s'kishim mundësinë, çfarë do ku do punoj? Ai bër pishmën për një gjë. Jo, nuk jam bërë pishmën për asnjë lloj gjëje. Për asnjë lloj gjëje. Se çfarë është bërë, është bërë. Se kthej dot më. Sa bukur, shi, sa bukur, ka edhe zetë, ka edhe zetë, shiko. Shisa mirë, shiko. Ka mendimi ke për ato? A shkoj? Ka mjallë shumë të madhë, gjatë gjatë. A shkoj? Dhe gjatë, dhe gjatë. Gjatë gjatë ishë mi vjetri. Dua një këshillë, gjatë gjatë. Se onë këshilla t'i marë gjithmona më të rritë. Po t'i marë shë këshilla t'i vjetë. Tani më akuzojnë për fanatizëm. Jo, më shpjë. Se nuk i lë, si nuk i lë të pinë alkohol, nuk i lë të vishën me të shkurtra, nuk i lë në përkatë. Alkoli, ty gota i pisë, ka probleme. E bërë. Ty gota, s'ka probleme. A e shëpë, këtu jam me gjagjë. Ta pi una, po ta pi kjo. E da jo, po një shka gjë një teke, të hapë vena ka një, të hapë shpirtë. Të hapë vena ka do gjani, të do gjani. A gjagjë pas ke shumë vena atit, pas ka kaluar në vena të ka buarë. Sinceriteti i ndjenjën dhe duket me fakte, s'ka nevoj t'i flasë më unë. I tha njerëzit atje. Shama për futbollin të dy se keni një gjumë. Meni mesme se unë ju kjetë vetë për ju së për putë. Se për putë për jetë dhe. Qofshit të lukë për jetë dhe. Po, mbetet për të parë, se nuk shifët vetë me një takim. Duhet ta njofë pak më shumë Aurelin. Grat kam vendin e tyre, burrat kam vendin e tyre. Po si ju dini? Edhe quhet etik, Gabriela, etik. Kuç? Se ku epeti jo etik këtu? Quhet etik. Etik. Po mirë, pse para shumë vitesh pa u bër ky perëndimi shqiptar që jemi bër perëndimon. Po, ne tashin e do arrim akoma në vitet. Kush të kujtohet në ato vite sa të lumturishim në
Po e ditë se ti ke qenë 2-3 vjetë. Po qa po thomë se ne tani në këto kohë nuk bën më njerëzit bën më kushurin me njëri tjetër, më kështu jo më do bëjmë. I ke parë disi vend çifte në 3 vjet ikte bashkia atje shko kem shumë divorce sa martesa, po rritën. Ja vetëm ato gjëra, janë ato gjëra, vetëm ato gjëra. Ka ça gjëra është do. Se keni kapur shumë. Po po juve e keni parë veten ju më e shkoj se jeni po ju më e shkoj se vetëm ne femrat e kemi. Ça bëj dalim punoj jetë javë gjithë çka ke këtu në autobus punojnë çet gjithë. Pse s'u punojnë gratë? Po vetë punojnë ose gratë mbajnë në shtëpi, nuk e mbajnë burrën. Ke ta mendsi shumë. Si jam mendsi këto? Po ça? Kto ja si ti je drejt. Jo, s'ka lidhje për drejtësi. Na morën se. E gjem, gjuhën, s'ka gjë se. Ka zbuz Gabrielën. Sa ka qenë lidhja jote më e gjatë? Po ka qenë ca vite. Sa vite? Po janë ca vite. Po sa vite? 4 vjet. 4. A bashketojete me këtë gocën apo? Jo. Ishte lidhje kështu në distancë. Po çfarë pyetje më bën për këtë? Më jesëm bër këtë për lidhjet e mia. Po mirë edhe këto më interesojnë. Ti po shko të lidhesh me mua, po le çka kam pasur. Po ti si je ti në një lidhje? Njëri u bën çdo gjë po të doj, po ta ungulis në trut, ta ungulis se ti të ke. A vendon se për shtatë me ne? Po deri tani jemi për shtatë. Si kemi qenë dhe ku jemi ka ndryshuar shumë. Fillimi të kujtë ditën e parë. Që the, oh, unë nuk kam gabuar në zgjedhjet e mia. Të thashë rije se do më paralajkosh. Ja u je tani në autobusin e linjës me mua. Ishim disi në tension, ishim pak kështu si, ose ndoshta jemi të dy njësoj dhe jemi si Macja me Mion, nuk e di. Pëlqen ti kjo gjë? Po. Më pëlqen kjo gjë. Po çka ke pse po përdridhesh ashtu? Po s'po përdridhem, po mbahem. Po përdridhesh si ato vajza kur janë akam në djeshe që përna një bukë. Po mbahem, s'kam që bërë. S'ka një sa, ti kur ta mbahem. Unë vajtat meresha me Gabrielën. E mora me qepe, mora me Terezi, nuk i mendova, nuk i mora fare para sush asë i gjithë tjetër. Si princesha mbi bizele që ja. Nuk e di ku do nga vejë fundi mua dhe ti. Ku me ndonë se? Nuk e di ka vejë, nuk e di. Duket e pamundur që Aureli dhe Gabriela të kenë një takim pa audiencë njëherë, kishit kryuar fansat tuaj të parë në autobusën, nuk ju linin rahat. Isha dhe disa gosa tjera, pa to nuk donin të prononcoheshin. Po shumë mirë, është lajmi mirë. Ama, në base kjo është edhe një nga arsyet pse produksioni ka vendosur që do dili në këtë mënyrë. Autobusi mund edhe të shpërqendroj pak nga qëllimi vërtet që është të njihni njëri tjetrin edhe të keni kohën e mjaftueshme për të folur në intimitet. Megjithatë shumë tema u hapën. Ti ke ndjen një lloj triumfi që e kishe totalisht në vëmendjen tënde Gabrielën, pra Gabriela ishte sy e veshë drejtuar nga ty te ky takim? U nisa për triumf për Gabrielën si ai fiksimi që do të fitosh kupën e botës, po dashur pa dashur më shkiti këma dhe ndrydha kabilje me Gabrielën edhe rjedhat e mija me Gabrielën ka ndryshuar shumë, tonë. Nuk e shikoj më si një triumf Gabrielën. Si e shikon? E shkoj si diçka që më pëlqen. Gabriela, ti e ndjen këtë metamorfozë tuaj nga krimba ju që keni bërë dy fluturat vogla? Pak, po. Po? E ndjen ndryshimin në sjelljen e Aurelit? Është urtësuar pak, është mbëlsuar pak në krahasim në fillim. Po mirë, Gabriela thot në takim që nuk gabon në zgjedhje, me Harrisoni nuk del më në takim, por ja ku je me Aurelin. A ndihesh sikur Aureli e ka nën kontroll të gjithë rrugtimin tënd në përputhen? Ja, nuk mendoj, po mendoj që asun nuk e kam nën kontroll rrugtimin e Aurelit, asun. Shpesoj gjejmë atë gjuhën e përbashkët. Ti Aurel si ndjen, mendon që ke një lloj kontrolli mbi lojën e Gabrielës? Unë ja kam thënë asaj që në fillim do të rrëmbej, kam thënë pra jo e merr me shaka. Çdo fjalë që kam thënë ka dal. Ose e kam çuar dhe në fund. I kam thënë mos më paragjyko. Ka dal fjalët e mia. I kam thënë nuk jam kështu. I kam paragjykuar on ty. Jo, nuk më ke paragjykuar ti. Të kam kërkuar unë mos të më paragjykosh në mendjen tënde. Përderisa u dola në takim me ty bie që s'të kam paragjykuar. Dola dhe të pashë ishe shumë e lumtur. Pavarësisht se ti më poker face-in. Përdori një poker të vërtet me mua që unë nuk e di se qa ka ajo në nën letrat e saj, po që unë si nga Vlora që jam, e qaj detin këshu, pa frikë fare. Zero e kam frikën unë ndajteje. I hyndetit në kante. Të të njotë ty dhe të të lëshojnë ndjenja ndajteje. E kam frikën zero, Gabriela, ta dish.
jam në një moshë kam psuar dhe zhgënjime të kalibrit shumë herë. Ti mendon se un po luaj vogël? Jo, je poker face, un nuk e di çka kjo. Është një diçka që e ke ti Gabriela në dorë, po do doja dhe un nga ana jote mos të ndryshoj dhe un të bëjmë dhe un poker face, sepse nuk do ishte e mirë. Un po të lëshoj pak letrat, po të tregoj se çfarë letrash kam, që ta bëj më të bukur fitoren. Pastaj e vendos ti, nëse do bëj dhe un poker face-in dhe hajde rrezikojmë që të dy. Un me karta të hapura kam dalë Aurel. Po ju ke qenë poker face deri në një far moment. Jo, tani me karta aty pas asaj me ti lexova pak se çfarë letra mund të kisha. Edhe prandaj dam zbutur dhe pak, kaq shumë. Prandaj jam mbulsuar ti. Po. Prandaj jam mbulsuar Gabriela. Nida, Gabriela, në parim ti e ke të hapur mundësinë që të dalësh dhe me një djalë tjetër në takim për të njohur. Mundësinë kam, po. Kam edhe pak pëlqim për Aurelin, prandaj. Jam dakord. Po mirë. Si mund ta shkatrojmë këtë takim? Jo, po jo, më di shkatrojmë këtë flirt këtu. Duhet kam unë sepse ai bën rolin e pastruesit të fushës. Pra, kush guxon që të dalë një çik me Aurelën dhe thotë, "Shikoj se jam dhe unë Gabriela për të takuar." Sherri madh, pastrimi madh. Absolutisht. Po, është ajo që ti është... dhe ajo tash dihet që është me këtë djalin. Unë e di që ajo ka pëlqimin. Po, të tjerët gjunaft. Po ngjiret për të parë dhe prandaj dua që ta lëm këtë mbase për në fund të takimit sepse e para nuk dihet çka ndodhur në fund, se unë s'vë dorën zjarr një herë që Aureli s'ka ikë nga takimi ose Gabriela s'ka ikë nga takimi. Kështu që në këtë gjë se kemi akoma të sigurt. Ky mund të ishte pastaj takimi i parë i Gabrielës që nuk largohet. Kështu që ngelet për të parë. Aureli e shprehu nga ana vet dëshirën e tij që s'do që Gabriela dalë me askën tjetër, por duhet të shikojmë deri në fund të takimit. Megjithatë, Castro më ndihmon të kuptoj pak. Kemi një çift potencial që ka një komunikim të vazhdueshëm me njëri tjetrin, ku lihet kuptohen shumë pikë pyetje, shumë gjëra të paqarta. Aureli ka një pëlqim, por ti ke kartat e pahapura, i thot Gabrielës. Nuk arrim të kuptojmë çfarë është diçka që vërtet pengon një rrjedhshmëri natyrale të kësaj marrëdhënieje. Po Aureli është hapur, e ka lënë vijën e ujit që të rrjedhë, si më thon, veten e vet e ka, po domosdoshmë gjithë veprimet e vet apo i bën. Keq më vjen, por vërtet e ke një poker face, vërtet që nuk e di se çfarë bën në jetë, megjithatë unë do të këshilloja që të ishe një të bëj avokaten, dhe me gjithë respektin që kam avokatëve, ata janë të zotë që ndrojnë 1000 fytyra në një ditë, ke një lloj qetësie vrastare, ke një lloj që të shoh ty edhe ti mund të jesh në 5 vende të tjera në këtë kohë dhe kështu më gjan edhe këtë lloj bën edhe me Aurelin. Do me thënë, unë po dua që të shofë shumë djesie dhe dashurime, thënë të drejtë nga ana jote, dhe të gjitha fjallet që ti thotë, po jo, po më pëlqenë, po kam djenja, po së është ashtu më gjanë, jo, më gjanë kënjeshtë. Mua më gjanë, mua personalisht më gjanë kënjeshtë nga ty. Jo, kjo djali pastaj... Jo, nuk po duaj fare ma Aurelin. Ja. Por e shiko, historia të regon që ata që, jo gjithmonë ata që të regojnë më pak, ndjenë më pak. Edhe jo gjithmonë ata që shprehen më shumë ndjenë më. Okej. Okay. Po Aurel, ti arrin ta lexosh Gabrielën? Mendon se ke arritur ta kuptosh, ta lexosh? Po, ja shikojeni pa. Po më shpjego pak, më qenë se për ne të tjerët, edhe siç po thotë Castro dhe Neda, Gabriela ka një fytyrë, po themi të ngrirë, të palëvizshme dhe nuk mund të kshash emocione, nuk lexohet kollaj. Një nga ashtu. Çfarë sinjale shtjep ti ajo që ju kuptoheni me njëri tjetrin, që ti thua ajo më ka qef mua? Një nga arsyet pse më pëlqen shumë Gabriela është se ish fix mënyra si kërkoja unë të krijoheshin disa pëlqime, disa ndjenja, jo bam direkt kështu, me na një shikim, një provokim, na një fjalë të bukur, na një mirëmëngjes. Pak na pak e kemi ushqyer atë gjën tonë. Unë arrita se dalloj Gabrielën nga ditë e parë që e njohta deri sot. Dikur më thoshte vetëm mirëmëngjes, su tani më thot mirëmëngjesi. Ka ndryshim. E mendon Gabrielën, imagjinon edhe në pozicione pak kështu si më erotike, domethënë ke çuar imagjinatën tënde. Po tash me këto qeshat e mëdha, tash burra na 40 vjeç fituar seks edhe qeshe. Jo, më pëlqen. Nëse sigurisht o vllaç, ju shoh i femër patjetër, e shoh edhe kanë qef i kish shtëpi dhe mendoj. Nëse domethënë jo unë, jo në këtë rast në zemra. Nëse disa nuk e ka mbushur dy bekun akoma me dhall, unë e ka mbush dy beku me dhall prej kosh, e kam derdhur, dhe tani po e mbush prap.
që ta dish ti Castro për punën e këtyre frustrimeve seksuale. Po fillova me vrim, imagjinosh femër. Kjo punë është dy bek me vrim, nuk mbushet asnjëherë mjaftueshëm. Gjithjetën ta ti hedhim dhallë dy bek. Po fillova me ta par me frustrime seksuale, jo seksuale. Po nuk është frustrim, po jo, nuk i. Ke interes për atë vajzë? A ke përqim seksual ndaj saj? A se mendon fare? Më bëni na ca pyetje që. Po apo shnjerzore më po ja e bëj vetëm ato mohabet e bëj me Gabrielën unë. Po Gabriela ka jo, a si mash me ka pa, e ka çu që është seksuale, a Aureli ti. E imagjino, e ke imagjinuar Aureli në pozicione të çuditshme. Sa bën? E ka imagjinuar pa. Duhet ju në autobus. Dua t'ju them të gjithë që fëmijët bëhen nga lepurushi. Po mirë tani, 1 sekond, 1 sekond. Aurel, u mërzit. Ti u mërzite për deklaratën që bëri Gabriela? Do t'ua kthej me një poezi këtë gjë. Jo, kemi kohë për poezi. Është shumë e shkurtër. Quka pik o quka pik, të kam shoke të kam mik. Unë krimbin e kam armik sepse është shumë i lig. Se gjete e lëkur në për lule, në për drur. Për kë ishte kjo mesazhe? Kjo ishte teme seksualitetit, të është një temë për mua shumë private, shumë, nuk e di, unë jam shumë i turpshëm në natyra vetë si djalë. Edhe unë kur dalë me vajzat e kam shumë të vështirë të arri, unë këto tema i flasë bas 4 vjetë. E kemi vënë rrisë në takimin e parë që ke pas me Gabrielën në studio, Gabriela ka qenë me sytë mbyllur, Gabriela të nga cmonë të vazhdimisht të prekte dhe ti ke qenë stoikë.